Jemi rikthyer në Breaking, kam kënaqësinë të kem në një komunikim në këtë moment e zotin Andi Hoxhaj, pedagog i së drejtës europiane, për të na dhënë detaje në lidhje me disa ndryshime të rregullave Schengen. Mirëmëngjes, mirë se vini në Breaking. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën, kënaqësi të jemi së bashku. Atëherë, pritet që nga muaji nëntor të ndryshojnë disa rregulla në Schengen, sidomos për qytetarët shqiptarë. Ku konsiston ky ndryshim? Atë këto janë disa ndryshime që kam gati mbi 2 vjet që janë duke përgatitur, por për shkak të Covidit ka patur vonë asa. Që t'i qartësojmë qytetarët, në radhë parë nuk do kthehen vizat dhe nuk do ketë asnjë ndryshim. Kjo është shumë e rëndësishme. Njerëzit mos të bien për disinformimit. Çfarë ndryshime do ketë saktësisht është që mbas nëntorit nuk do vendosen më vula në pasaportë të qytetarëve kur dalin brenda zonës Schengen. Por nga data 10 nëntor të këtij viti, nëse shkonin në të gjitha vendet e Schengenëve përveç Irlandës dhe Kipros, që nuk e kanë aplikuar akoma sistemin, do merren gjurmat e gishtave dhe një fotografi digjitale. Dhe kjo është për të krijuar një sistem që në të ardhmen, vitin që vjen, do krijohet një vizë që quhet online, pa do ta shpjegojmë pak më përpara. Po çfarë do ndodhi për këtë muaj, do jetë vetëm thjesht do merren vizat, do merren shenjat e gishtave dhe një fotografi digjitale. Dhe kjo do merret një herë në 3 vjet, në qoftë se qytetarët nuk kanë udhëtuar dhe nuk do merren më. Dhe kjo është krijuar për arsye që ta bëjë për qytetarët më kollaj për të udhëtuar në vendet e Bashkimit Evropian, që nuk është nevoja të kalojë më në forum manuale duke shkuar te një oficer i policisë për të marrë vula dhe kështu me radhë. Pra, anat... për ta sqaruar, nëse un lëviz pas datës 10 nëntor drejt një vendi Schengen, atëherë që është pjesë e Schengenit, do t'ja vetëm shenjat e gishtave, vetëm një herë dhe pastaj nuk do duhet më fare ta kem pasaportën me vete, qoftë edhe fizikisht, mjafton të jap shenjat me vete, sepse do vendosen portat e, siç janë në aeroportin e Rinas, apo siç janë në vende të ndryshme, dhe kjo është për të aplikuar këtë sistem që do të çohet në të gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Dhe kjo është bërë që ta bëjë më të lehtë për qytetarët pututuar, po ta bëjë dhe më të sigurt, për shkak sepse ka edhe njerëz të ndryshëm që lëvizin me pasaporta të ndryshme ilegalisht. Ilegalisht, dhe kjo është një masë që Bashkimi Evropian do të marrë për të rregulluar emigracionin ilegal. Po për qytetarët shqiptar nuk duhet të kenë asnjë shqetësim, vetëm duhet të marrin pasaportën fizike që kanë dhe nuk do vendoset më një vulë në pasaportë, por do merren shenjat e gishtave dhe do bëhet një fotografi digjitale dhe kur të thojnë herës tjetër mbasi i kanë dhënë, nuk do merren përsëri gjurmat e gishtave apo foto digjitale, vetëm do skanojnë pasaportën e tyre në portat e. Flitet për një taksë rreth 7 euro. Çfarë është kjo taksë? Dhe pse duhet ta paguajnë qytetarët? Atë kjo taks, mbasi të merren gjurmat e gishtave, kjo është faza e parë. Në fazën do jetë në vitin që vjen, pritet në prill, gjithë qytetarët që nuk janë anëtarë të Bashkimit Evropian, duhet të aplikojnë për në të fjalë vizë e quhet, por nuk është tamam vizë e, dhe ky është një sistem që çfarë bën është që kontrollon të gjithë qytetarët që mund të kenë probleme në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Dhe ana tjetër është llogari ditët që ti hyn edhe del nga Bashkimi Evropian, sepse aktualisht neve mund të shkojmë në Bashkimin Evropian 180 ditë për 6 muaj. Po. Sistemi aktual nuk i numuron dot ditët dhe shpesh herë abuzohet. Ky sistem që do vendoset është do ta bëj kalkulimin automatikisht online, dhe në qoftë se një qytetar kalon ditët më shumë se ç'është e lejuar, kur të udhëtoj nuk do lejohet të hyjë në Bashkimin Evropian dhe në zonën Schengen, sepse porta nuk do të na ndalojë. Kjo është kërkuar edhe në shumë vende të ndryshme, sepse shpesh herë neve kemi parë vende dhe si Shqipëria që është kërcënuar me vjet apo rikthimin e vizave nëse nuk e adreson këtë si shqetësim, dhe kjo e bën më të mirë për arsye sepse kush qytetar do ta shkeli këtë si rregull, do dënohet drejt për drejt ai dhe nuk do dënohen të gjithë kolektivisht. Pra, çdo qytetar shqiptar, çdo 3 vjet do ta ketë të detyrueshme që të paguajë këtë taksë prej 7 euro. Po, dhe ajo pagesa është për të mbajtur infrastrukturën që do vendoset për të ruajtur kufi dhe gjithashtu sistemi aktual që do aplikohet. Është të kushtueshëm besoj ky sistem përderisa kërkohet kjo lloj pagese. Se krahasojmë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë vendosur këtë përpara ne. Nëse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës udhëton, përpara ka qenë diku te $12, nuk e di eksaktisht
sa është sot, dhe ai si sistem është që ty të bën një kontroll nëse ti ke shkelur ligjet në një vend që do udhëtosh apo ke probleme të ndryshme, dhe i bën një kontroll dhe i bën dhe qytetarët të ndihen më të sigurt për të kontrolluar. Duke qenë se Bashkimi Evropian ka patur goxha probleme me emigracionin në vitet e fundit, kjo është një nga ato masat që do ta adresoj emigrimin ilegal, po gjithashtu dhe shqetësimet që ajo sjellin. Pra kjo është një skem që është implementuar edhe më herët dhe ka rezultuar e suksesshme. Ndërkohë që është diskutuar që do të implementojë edhe në zonën Schengen më parë, pse është shtyrë për në 2025-ën? Duke qenë se është diskutuar që në 2022-shin. Çfarë ndodhi? Hasi në vështirësi, kishte të bënte me shkelje të privatësisë së qytetarëve, pra cilat ishin problemet që u hasën gjatë kësaj rruge? Janë dy probleme. Njëherë ishte problemi i Covidit, për shkak të Covidit shumë gjëra u shtyën për më vonë. Ana tjetër ka pat një diskutim goxha të madh në Bashkimin Evropian për sa i përket se si do ruhen të dhënat e qytetarëve, se ne këtu po flasim që do merren të gjitha të dhënat e shumë qytetarëve jo aty të Bashkimit Evropian, por dhe ata që mund të udhtojnë drejt Bashkimit Evropian pa viza. Dhe debati më i madh që është bërë në Bashkimin Evropian është si këto do ruhen, edhe a ka Bashkimi Evropian legjislacionin e dur për t'i mbrojtur këto. Për shkak sepse kufit gjithmonë janë mbrojtur nga vendet anëtare të BE-s, aty ka patur disa përplasje, por tani kanë rënë dakord që kjo është mënyra më efikase për ta adresuar, sepse emigrimi është një problem që i ka hasur të gjithë Bashkimin Evropian dhe kjo është një mas parandaluse. Natyrisht kjo nuk është se ka për ta zgjidhur të gjithë problemin, por deri diku do ta formalizoj më mirë se që është aktualisht. Dhe deri diku, kjo është politika që Bashkimi Evropian ka ndjekur, duke qenë se ka marrë edhe një sër masash të tjera. Po kjo do ngelet për të parë kur të aplikohet në dy vitet e ardhme dhe ne mund bëjmë një analizë më të mirë atëherë. Do të duhet të ketë fushata ndërgjegjësimi, sensibilizimi, informimi për qytetarët që ndoshta edhe mund të çorientohen ose mund të krijojnë një ndjenjë paniku kur mësojnë që nuk do të kenë më vula në pasaportat e tyre. Aq më tepër kur përballen me këtë taksën që ndoshta mund të mendojnë se do të rikthehen vizat. Natyrisht që po, Bashkimi Evropian dhe të gjitha qeveritë që ka rënë dakord me këtë aplikacion, duhet të bëjnë një fushatë sensibilizim. Në radhë parë duhet të bëjnë, sepse neve mund të kemi edhe disa kompani tani që të dalin online dhe të thonë që neve e japim apo operojmë një këtë shërbim të 7 euro dhe ato mund të vjedhin taksat qytetare apo të dhëna dhe kështu me radhë. Që duhet të ketë një fushatë sensibilizimi. Mendoj se Bashkimi Evropian dhe vendet kryesisht do ta shtjellojnë në vazhdim mbasi kjo të fillojë. Por për momentin neve vetëm duhet t'i sqarojmë qytetarët që kur të shkoni do dhënë gjumat e gishtave dhe është një nga fazat e parë ku po aplikohet ky sistem i ri për të hyrë dhe për të dalë nga Bashkimi Evropian, dhe ata nuk duhet ndihen të shqetësuar që mund t'u thojnë drejt Bashkimit Evropian nëse janë brenda 180 ditësh brenda 6 muajsh. Dhe më pas faza e dytë do të jetë? Faza e dytë do jetë nga prilli i vitit që shkon, kryesisht aty janë marrë të gjitha gjurmat e gishtave, kryesisht për ata që kanë udhëtuar. Për ata që nuk kanë udhëtuar do merret kur do udhëtojnë për herë të parë, nëse do udhëtojnë për herë të parë në prill. Mbas prillit pastaj do jetë në një sistem të Komisionit Evropian, ku neve mund të shkojmë çojmë të dhënat tona dhe ajo brenda pak minutash ta kthehen përgjigjen, siç ka qenë më përpara i njëti sistem kur ishte Green Passi për Covidin, nëse kishe marrur të dyja vaksinat apo jo. Është pak a shumë i njëti sistem që do aplikohet. Po aktualisht është komunikuar që do jetë në prill dhe neve duhet të presim nëse do aplikohet vërtet në prill apo jo, sepse janë disa nga vendet e Bashkimit Evropian që akoma nuk e kanë aplikuar sistemin sepse është shumë e kushtueshme, si për shembull Irlanda dhe Kipra, as për sistemin e parë që neve flasim në nëntor, nuk e ka gati. Pra nuk ka vend për panik, nuk ka vend për çorientim, është një procedurë krejt normale, që nuk cënon as të dhënat e qytetarëve, as privatësinë e tyre. As privatësinë e tyre nuk e cënon dhe kjo është vetëm që kur të thojnë herën tjetër nuk mundet të rinë në radhë të gjata si që neve kemi parë që duhet ta bësh kalimin në mënyrë manuale që keni një oficer. Pra tashmë gjithçka është më praktike.
edhe çdo gjë do bëhet më praktike dhe do bëhet digjitale. Mund të ketë pak ngarkesa në udhëtimet e para për shkak sepse do merren gjurmat e gishtave të tyre, po më vonë pastaj do jetë shumë herë më kollaj për të udhëtuar dhe do jetë shumë herë më e sigurt sepse edhe Bashkimi Evropian do jetë më e aftë për ta kontrolluar se kush hyn dhe kush del nga Bashkimi Evropian. Profesor, edhe një pyetje të fundit. Ju thatë pak më parë që çdo 3 vite qytetarët duhet të paguajnë një taksë për 7 eurosh dhe nëse kanë shkelur rregullat e zonës Schengen, pa diskutim që nuk do të mund të lëvizin. Ka amnisti për këta qytetarë, pra do të kalojnë një periudhë kohe kur mund të lëvizin sërish lirshëm? Nëse, apo varet nga shkelja që bëjnë? Varet gjithmonë nga shkelja. Në qoftë se do jetë një shkelje që ne flasim për pak ditë, është diçka që do kalohet kollaj ose diçka që mund të zgjidhet në kufi. Në qoftë se do jetë pasaj për një periudhë të gjatë kohe, atëherë natyrisht do jetë një proces ligjor që qytetarët duhet ta bëjnë. Po kjo çfarë është bërë për aplikuar është që ta ketë një kontroll më të mirë për qytetarët që sa ditë ata arrin dhe sa ikin, gjithashtu dhe për vendet anëtare ku qytetarët e ndryshëm shkojnë. Dhe kjo deri diku për rastin si Shqipëri apo vendet e tjera që janë aspirate për Bashkimin Evropian, është pozitive sepse shpesh neve kemi parë që vendet e ndryshme të Bashkimit Evropian i kanë kërcënuar me një veto për shkak të këtyre shkeljeve dhe kjo ja heq si arm këtyre vendeve për ta kërcënuar Shqipërinë të ardhmen që neve do kthejmë vizat. Profesor, ju falenderoj shumë për të gjitha informacionet dhe detajet që datë me ne. Ishit shumë i sakt. Faleminderit. Të uroj ditë mbarë. Faleminderit. Ditë mbarë edhe për ju. Dhe me këtë informacion shumë të rëndësishëm për të gjithë qytetarët shqiptarë, ne mbyllim këtë transmetim i cili ka nisur në orën 9 të mëngjesit. Ju vazhdoni që ndroni me Top News, në orën 13 do t'jeni në shoqërinë e kolegut tim Joy Malsia, e më pas në orën 17 do t'jeni me Dafina Hysëm. Bashkë shihemi nesër.